Ndërkohë që në Tiranë po bëi gati të fillonte pjesa e dytë e ndeshjes miqësore Gramoze Real Madrid, blackouti që pushtoi Qimal Stafën për më shumë se një orë është pasqyruar më njëherë në mediat elektronike spanjolle, të cilat nuk i kanë kursyer titujt fyes për atë çka ndodhi në kryeqytetin shqiptar. Guti dhe Benzema shkëlqejnë gjysmë dritë. Ky është titulli i një prej gazetave më të mëdha spanjolle AS. Mëtej në faqet e kësaj gazete shkruhet se vizita e madrilenëve në Tiranë filloi në mënyrën më të mirë, por përfundoi në terr. Në shkrimin e saj thuhet se është marrë vetë ministri i energjetikës për të risjell dritat në stadium. Ironia e kësaj gazete shkon deri aty sa cilëson si dy qirin lojtarët e Realit, Gutin dhe Benzema, dy të cilët ndriçuan sadopak terrin në Tiranë. Ndërkohë në sajtin e radio-televizionit spanjoll thuhet se Real Madrid fitoi në mes të një blackouti. Duke përshkruar terin që zgjati më shumë se 1 orë 30 minuta, ky sajt ka shkruar për protestat e tifozëve shqiptar, ndërkohë që ka përdorur edhe sarkazmën duke përcaktuar situatën si një simbol të asaj çfarë është Shqipëria. E mirëpritur nga mira tifozë që donin të shikonin në stadiumin e Tiranës disa prej yjeve të futbollit botëror, kjo ndeshje do të ishte edhe një reklamë mirë për kryeqytetin shqiptar, por ja që nuk qethën. Fati i kësaj ndeshje dhe imazhi të Tiranës kishte mbetur tek dhëmbët e një brejtësi, i cili përmbysi gjithçka dhe mediat e huaja shkruajtën sërish për terrin në kryeqytetin shqiptar.